Vazhdojnë seancat e hapura dëgjimore në Kongresin Amerikan. Ambasadori i Washingtonit në Bashkimin Evropian, Gordon Sondland, u shpreh përpara Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit Donald Trump se shtëpia e bardhë dëshironte që Ukraina të bënte një njoftim publik për nisjen e një hetimi kundër djalit të Joe Biden në këmbim të ndihmës financiare për ushtrinë. A kishte shantazh në këmbim të diçkaje? Siç kam dëshmuar dhe më përpara, sa i përket telefonatës dhe takimit në shtëpinë e bardhë, përgjigja është po. Motej Sondland dëshmoj së bashk me të tjerët veproj në udhëzim të shtëpisë së bardhë. Zoti Giuliani i tha sekretarit Perry, ambasadorit Volker dhe të tjerëve se presidenti Trump kërkonte një deklaratë publike nga presidenti Zelenski ku të pranonte hapjen e një hetimi kundër Biden dhe zgjedhjet e 2016-s. Shumë zyrtarë të administratës Trump ishin në dieni të bisedave mes Shteteve të Bashkuara dhe Ukrainës. Ne mbajtëm leadershipin e Departamentit të Shtetit dhe Këshillin e Sigurisë Kombëtare të informuar për veprimet tona. Ata e dinin ç'po bënim. Kjo ishte një tjetër dëshmi që rëndon pozicionin e presidentit Trump në hetimin për shkarkimin e tij. Në bazë të këtij hetimi, është pikërisht dyshimi që kreu i Shtëpisë së Bardhë i bëri presion Ukrainës për të nisur një hetim për të dëmtuar imazhin e rivalit Biden.